Drejtues të sistemit të drejtësisë, përfaqësues të organizatave të shoqërisë civile që kontribuojnë në forcimin e shtetit të së drejtës dhe përfaqësues të partnerëve ndërkombëtar, u bën bashkë në një tryezë diskutimi mbi dënimet alternative, si një alternativë për një jetë më të mirë. Një rol të rëndësishëm do të luajë edhe manuali mbi dënimet alternative, i cili u hartua në harkun e 2 viteve nga një grup ekspertësh në gjykata në rang kombëtar. Ky manual ndihmon aktorët e përfshirë në proces në aplikimin dhe zbatimin e dënimeve alternative, duke pasqyruar problematikat dhe praktikat më të mira. Për të rritur efektivitetin e dhënjes së drejtësisë, sidomos për të dënuarit në moshë të re dhe për ata që kryejnë vepra penale për herë të parë, si dhe për të zgjeruar mundësit që ata të heqin dorë nga rruga e krimit dhe të reintegrohen në shoqëri. E pranishme ministre e drejtësisë Tilda Gjonaj u shpreh se praktikat ndërkombëtare vlerësojnë se dënimet alternative janë shumë efektive, sidomos në rehabilitimin e të dënuarve. Do të përdoret masivisht nga shërbimi i provës për të bërë më të aplikueshme dënimet alternative në Shqipëri. Duke sjellë në vëmendje edhe praktikën e Holandës, ambasadorja e mbretërisë së Holandës në Shqipëri deklaroi se dënimet alternative ndihmojnë në reintegrimin në një jetë larg krimit. Nëse veprat penale janë të vogla, burgimi nuk të ndihmon. Ndaj një ndëshkim më i zgjuar përmes dënimeve elektronike, përmes mbështetjes psikologjike, e ndihmon të dënuarin në mos përsëritjen e veprës penale. Drejtuesit e shkollës së magjistraturës dhe të shërbimit të provës nënvizuan se dënimet alternative janë të lidhura ngushtësisht me edukimin social. Jemi kritikuar për mbi popullimin e burgjeve dhe kjo vjen sepse nuk jemi të orientuar qartazi në aplikimin alternativës dënimit. Shërbimi i provës si institucion përgjegjës për zbatimin e dënimeve alternative shpreh angazhimin maksimal në rritjen e cilësisë së zbatimit të këtyre dënimeve. Si pas tyre, gjatë vitit 2017-2021, përfunduan me sukses dënimin alternativ, rreth 24.400 persona.